Kena orë në palas, rrugët e jetës, jo, po rrugët e Shqipërisë na kanë qenë gjithkohon, na kanë qenë edhe te Nana Lume në Shenzhen, na kanë pru edhe në palas te Zamirmane, kemi pa njerëz jo shumë të pasur, ama që tash te kena një njeri koqa të pasur, po shihet edhe pe veturës, hajde burim, kena jena te Green Coast, jena te Green Coast, ky projekt po rritet, po zhvillohet edhe matut, jo është qendra ma ndoshta e kërkuar në trurin shqiptare. E kena nderin edhe privilegjin me Zamirin me vizitu. Zamo, kalzëna ku jena qitu qëtashtet, dhe më thonë? Tu jemi në yrën e Green Coast. Okay. Ka filluar puna diku 6 vjetë për para 6 vjetës ka pas asë një gjefare. Para 6 vjetë ja ka fillu që kjo? Ka fillu 7 vjetë, po 6 vjetë ka që operon. Okay. Që operon full, si më thonë. Tu jemi në yrën e Green Coastit. Naturisht, në pjesën e Lungomares, ku pa yrja nuk është e lejuar me vetura, po vetëm me këto bagit, okay. Të cilat janë të shumta me të drejtën. Që kjo Green Coast Nishi? Kjo është Green Coast Nishi, do t'ju tregoj pak tani më tepër, duke filluar. Këtu janë 7 beach, 8 stacione plazhi, në fakt, dhe të rreshtuara nga fillimi i deltës. 8 plazhe, domethënë. 8 plazhe, ndërkohë ndërmjet plazheve ka plazhe publike, siç e shohni ka dhe shenja ku janë plazhe publike. Okej. Okay. Pra njerëzit mund të vinë të vënë në çadër aty edhe të. E kush i mirë mban plazhet publike? Plazhet publike për momentin nuk mirë mbahen, ndoshta i mirë mbaj pak ata të mirë. Këta për rreth. Këta për rreth, po. Për interes të tyre që të mos kenë pestiçe, po këto janë plazhet publike. E këto janë amenazhon për Green Coastit këto plazhe. Jo, këto janë në dhëna me qira. Të dhëna me qira dhe janë në funksion të oteleve që po bëhen në Green Coast. Për shembull, ky është hoteli i parë që po shihni, quhet Grand Melia. Melia ne keni parë në atë. Po edhe këtu Grand Melia. Po këtu po bëhet Grand Melia, një luxury i Melis, sa ka filluar punën, një hotel gigant. Po bëhet, mund ta shihni tani pak punën aty që ka filluar. Okej. Pra Grand Melia është shkalla më e lartë e Melis. Është më Dëmëton është edhe maj lartë se sa janë lalës po, që është atje? Besoj po, si okay. Ajo është shumë i bukur, po besoj për shikoj, ka filluar puna. Pra si kategori të paktën është maj lartë, duke dhja do jetë maj mirë apo jo, po maj lartë. E dëmëton, një pytje, truri prapa që ti zhvillimi jeni ju, apo? Unë jam me të ndrejtë. Se ose... zhjetë dhe Zamir më ardhë bashkë këtu, dëmëton, sepse... Kam qenë një ditë rastësisht, kam treguar dhe njërë histori, kam qenë një ditë rastësisht këtu në këtë zonë, nuk ishte rrugë natyrisht. Dhe e pash që ishte një gjë me potencial, me thënë drejtën, edhe vendosa që të investoj. U mora vesh me banorët e zonës që kishin pronësitë të tokës, edhe fillova të investoj. Para se të isha atë ditë këtu, nuk e ke pas në ndërmend? A se kam pas në ndërmend, jo. A se kam ditë ku është në fakt, kam ditë që palas ndërmi ka qenë një pjesë tjetër aty, po këtu s'ka pas asë një rrugë, si që Shqipëri s'ka pas asë një gjë, u zbrisë me një kështu forestrat dhe qymnet të lartë, po s'ka pas asë një gjë. Ky është një hotel tjetër i madh. Hyatt Regency në fakt. Edhe Hyatt po bëhet. Po, ja ku ka filluar Hyatti. Një ky është hoteli më i madh i resortit, rreth 200 dhoma. Wow. Në fakt mund të jetë Park Hyatt, që është pjesa më e lartë e Hyattit. Po Hyatti ka dhënë licencë për këtë, kështu që do jetë shumë shpejt edhe ky i pranishëm. Tash një nga hotelet besoj unë me aq pashijesa, kam një nga hotelet më të bukura të Mesdheut, të Shqipërisë, po të Mesdheut. Më besoni kur e thoni njëri si unë. Kështu që 190 dhoma ka. 190 dhoma i ka Hyatti. Sa i ka Melia? Melia i ka diku 170 dhoma. Sa Melia? Shtëpi janë gjithsej. Domethënë po ju drejtoni këto hotele, do jenë 7 hotele me 5 yje. 4 nga ta ka filluar. 7 hotele me 5 yje. 4 nga ta ka filluar punën. E kanë filluar pra punën dhe vlera natyrisht total vlera e projektit me gjitha investimet do shkojë diku ke 1 miliard euro. Vetëm ka filluar pjesën e parë, një pjesë do të shikojmë më vonë që janë mbaruar. Hotele janë në ndërtim me sipër, por do të shikojmë gjatë. Domethënë, kur pritet që kjo mu rikapitulu, domethënë e gjitha do të jetë për 4 vjet e mbaruar fare. Me fazë, po 2 vjet do jetë një fazë, 2 vjet po. Kjo është një qendër tregtare që do ta shohim gjatë të procesit më vonë. Natyrisht bëhet çudi kur thuhet një qendër tregtare në një resort që punon 3 muaj. Po kjo është qendra e parë tregtare që po hapet dhe po të kisha mundësi për të zgjedhur ta zgjidhësh World Best View Shopping Mall. Do ta shihni
do ta shihni aty kur të ndalojmë, që është një gjë vërtet fantastike. Noshta më shumë kishe pas fitim me bo hotel edhe këtu. Pa dyshim, sidomos shtëpia, po. Sidomos shtëpia. Sidomos shtëpia, mirë po, ndonjëherë kur arrin në këtë mas, thua më mirë të bëj diçka që të funksionojë sesa a ka kapacitet zamo me përbi fluksin këtu, domethënë 7 hotele me 5 yje, shtëpi, domethënë a mundet me pranu palasi gjithë këtë fluks? Shiko, ke vende si Positano ose në Amalfi Coast që kanë një plazh të vogël dhe kanë një mal të tërë me shtëpi dhe me hotele. Dhe kështu ke 10ra qindra dhe 10ra qindra me siguri. Kështu që unë mendoj që plazh ka mjaftueshëm për ato banor. Bëhet fjalë për 10.000 pushusa mund të jenë nëpër plazhe. Po kur bëhen hotelet, një pjesë e njerëzve veri në shtëpia, një pjesë të rri nëpër hotele, në pishinat e hoteleve, kështu që nuk është gjithmonë që vinë për plazh, plazh, domethënë plazh klasik. Po. Kështu që këtu fillon Green Coasti. Këtu fillon domethënë Green Coasti. Po. Okej. Bëhet rrugët e reja, infrastruktura e re, po këtu fillon Green Coasti, le tani do kthehemi këtu që të marrim brap. Çka domethënë që kjo për ekonominë e Shqipërisë, zamo, domethënë në aspektin ekonomik. Për ekonominë e Shqipërisë padyshim është një gjë shumë e rëndësishme. Vetëm TVSH-ja e ndërtimit mund të jetë diku 200 milionë euro që fiton shteti. Vetëm TVSH-ja e ndërtimit. TVSH-ja e ndërtimit. Pra, nëse vlera e shpenzuar e të gjitha subjekteve është 1 miliard dollar, nëse dhe TVSH-ja është 20%, i bie që diku 200 milionë të fitojë shteti nga taksat. Taksat direkte dhe indirekte, po padyshim bëhet fjalë për punësim të madh që nuk ka diskutim. E pastaj mos flasim këtu për këto që janë hyrjet prej turizmit që vinë njerëz këtu, vizitojnë, qarkullojnë, shikojnë. Natyrisht, pastaj kemi 46 restorante dhe bare. 46. 46, do të jenë në përfundim e sipër. Pra, bëhet fjalë për një vlerë reale që nuk është nga ato që thuhet do ta bëjmë, po një gjë që e shihni duke bërë, rreth 1 miliard euro investim. Dhe thash, ka benefitet tjera, të punësuar diku do jenë ke 7.000, pra ka plot benefitet të cilat dhe të paguar shumë mirë, nga standarde më të larta, se hotelleria e 5 yjeve pa dyshim që nuk të lenë të, pra ka të standarde të cilat i du t'i ndjekësh për të paguar. E të regom një gjohë, dhe më dhonë, kur ku marrë dhonë për herë të porë, në shtë në 2005, në 2006, në kom qenë për herë të porë në dërmi, kanë qenë shqiptarë të Kosovës, ka pas Maqedon, dhe më dhonë, ka që ka qenë shtrirja, aktualisht. Prej qëfar venë të botës bine? Pjesa me madhe blersve, qofte quajmë të huaj, janë Zviceran, duke preashtuar të Shqiptarët e Maqedonisë dhe të Kosovës, janë Zviceran, të ardhur fillimish nga Shqiptarët që jetojnë në Zvicër, po pastaj një pjesë të tyre kanë ardhur dhe vetë dhe kanë blerë prona vetë. Kështu që një pjesë e madhe të tyre janë Shqiptarët të ardhur të sjellë nga shqiptarët e... Mirë, po tash ka edhe banorët bashkimit evropian që vinë edhe investojnë të. Po, shumë, shumë. Italian kemi shumë, italian, jo shqiptarët e ne, po italian, kemi francez, kemi zviceran, kemi austriak, kemi pra njerës të cilët e përqenjë natyrën tonë dhe pa dyshim që vërtet bukur është me të drejtën, që t'jemi si gjithë. Mirë, po, absolutisht. Dhe më thonë, mrena 4-5 viteve në s'kena mi pa më këto... Në e thëmë kranë në Kosovë, se di si e thoni këtë... Po, kranë, po, nuk do jenë më, shumë shpet nuk do jenë më, kështu që besoj që 4 vjetë nga sot nuk kam asë një kranë, do kini vetëm të pamje të bukur, të gjitha objektet janë me pamje, po do të këtoj 2 minuta të shofim qendrën dhe do vim dhe pasen të shofim sigurisht, po normalisht, vetëm 2 minuta të shofim. Ajde. Në fakt sot hapet, po hajde shikojmë pak atë. Okej. A sot hapet kjo? Po, sot hapet. Çabot, a jeni mirë? Sa vjet do të punojnë këtu, zamin? Këtu do të punojnë diku ke 150 veta. 150? Në punë do jetë, po është e madhe qendra. Po. Është e madhe qendra. Tash e pa më edhe në Vlorë kur kem, një numër i madh i punëtorëve në mall nuk janë as shqiptarë, domethënë. Jo, jo, tuaj, edhe këtu kemi shumë. Edhe këtu. Edhe këtu kemi shumë tuaj. Tash i 100 hektare në ka restorante, ka bare, ka Burger King sipër, ka një katë të tretë me dyqane plot pa kiosh, si më thënë, restorante është. Ti ku ke 8 milionë investim përfshirë.
A ki paramenu në herë një imaginatën tonë ma që thurën, ma të guzimshme që Shqipëria mundet mu bo një diçka ati? Ka filluar të besoj 3-4 vite para, me thënë redo. Jo ma herët? Jo ma herët. E qka të bo, dhe më thënë, qka ndryshej, qka arriti me bo një klik? E pam, pra një, turistët në gjithë botëm kërkojnë alternativa dhe bende ndryshme. Po. E kanë parë Mikonosin, kanë parë Ibicën, kanë parë këta, kanë parë, dhe pa dyshim që duan një gjë tjetër, kështu që unë mendoj që duke punuar dhe pak më shumë, kjo do jetë destinacion i 10 vjetëve të ardhshëm. E ty çka të shtyn përpara, domethënë, çka është nisën që të motivon mu marrë që kaq intensivisht? Shiko, nëse hin Wikipedia, e din çka lexon për to, domethënë. Paraja është e sigurt jo, po natyrisht, pra, s'po them që ka qenë kështu, dikur më ka shty paraja përpara. E kur është ai momenti që onol paraja dhe ka fillu, si më thonë? Ja, tash është emocioni për atë që krijon, me thëmë letëm, dhe për atë të mirë që krijon për të tjerë, dhe pa dyshim, ajo reward që merë nga tjerë që tua sa bukur, sa mirë, sa kjo, sa ajo, të gjitha këto janë pjesë e kënaqësie që ndjen njeriu kur krijon të tilla gjëra, tash paraja pa dyshim që nuk është më. Ka qenë për para, pa dyshim. A të pengojnë, dhe më thonë, kër lexon gjona negative për ty, kër e ki gjithë këtë të arritje, dhe më thonë, kër pasaj... Shiko, unë nuk shqetësohem dhe nuk më pengon fare kur dëgjoj gjëra negative, arsyeja është sepse ne, biznesmenë, kërkojmë liri biznesi, po kur fillim punën e liria fjalës, të ndohemi pak. Kështu që duhet të kemi paralel të dyja, me thonë drejtën. Okay. Në qoftë se negativja është më e madhe se pozitivja, atëherë mund të më shqetësoj, po kur negativja është 2% e perceptimit po. Të përgjithshëm, atëherë nuk më pengon. Okay. Vazhdojmë vetë ulë. Zamë punëtorët prej ka i merë një tash? Kryesisht janë nga Shqipëria, pa dyshim pjesë më e madhe për momentin, okay. Po ka plot edhe të huaj të cilët punojnë me thëndetit, të ardhur nga vendet ndryshme të botës. Kemi nga India, kemi nga Nepali, kemi nga Filipino, pra ka plot... Të pyta atje dhe vëdhon, ka qenë një moment, thoa, para 4-5 viteve, kur ke fillu me në imaginatën tonë me po Shqipnin që ka potencial më të madh. Po tash, mas 4-5 viteve, a shet dikun një problem ose një sfidë që mundit me orë Shqipërisë dhe me ndërprej këtë rrugë? Mund, sfida me madhe mund tjetë sa shpejt do e qeveria me infrastrukturën. Biznesi e cëve, si që shikoni këtu janë gjitha investime private, biznesi e cëve, problemi që sa do të e cë qeveria me infrastrukturën, se biznesi nuk e kryo të dhe infrastrukturë, okay. Shtu që, më falë. Rripin. Po, dhe rripin. Kështu që... Dhe të lidhë dhe ta që kanë shumë pare, bërëm. Po, normal, normal. Nuk janë imun asë të ndaj... Po emocionova nga intervista me ty, kështu që janë rova. Po, pa dyshim që... Infrastruktura të cilën e kanë duar qeveria. Në qofësa të të heci me shpeci, unë besoj që turizmi do zhvillohet me shpeci të madhe. Ne jeshim me vizitu me aeroportin. Po. Ata fanë që në Qershor aja është... Dhe më pasaj vazhdojnë fazat e licencimit dhe të gjonat. Qka në kuptan edhe një aeroport në Vlorë, i cili është goxha masiv për ekonominë dhe për turizmin? Pa tjetër që do sjedh një bum të ri turistës të cilët e kanë me për te, se turisti nuk do që të urtojmë te përse një orë gjysmë, dy orë nga aeroporti për në vend. Që që kjo të bëj për shembull Palasa, Dërmiu, Himara, ose Vlorave që kanë potencial shumë të matë, pa dyshim që do jetë një gjë shumë e rëndësishme për jetën ekonomike të qytetit. Dhe bëhet fjalë për këthimin e djetra milionave në vit për ekonomin vendore. Jo, përveç kësaj edhe Vlora Marinën, po e bani atje? Po, jam një nga investorët e Vlora Marinës, pa dyshim që është një nga projekt i rëndësishëm gjithashtu. Kemi financuar një pjesë të madhe si financim ke Vlora Marina. Naturisht ajo përkthe një gjë tjetër për jetën e qytetit, diku ke 40 milionë euro vit vetëm jeta e Marinës. 40 milionë euro vetëm për qytetin e Vlorës? Po, për qytetin e Vlorës, të ardhura. Për arsye se janë marinarët që rinë aty, punojnë 3 muaj, po 9 muaj rinë aty, kujdesen për barkat, riparimi barkave, punojnë një shumë, pastaj blejnë shumë, konsumojnë shumë në restorante, në përbare, në hotele, ka shumë jetë marine, dhe në përgjithësi jeta marine se shumë e rëndësishme për një qytet bregdetar. E për mene, dhe më thonë, infrastrukturën, ku është, qka duhet mu bo, dhe më thonë, i thash një ditë të diskutuat jetë ku ishim të Marina Bay edhe diskutojshme me ata, thash problemi në venën tranzicion si Shqipëria është problem e identifiku cilë e prioriteti kryesor.
Pra ti mundesh më thonë kena emergjenca. Po. Po në prioritet. Vizionin tënd, domethënë ku çka do të më bëj më së pari? Më së pari do të më bëri infrastruktura rrugore dhe ujë dhe kanalizimet. Okej. Okay. Sidomos ujë pishëm është një pjesë më e rëndësishme. Imagjino turist që vjen dhe nuk kanë ujë të pishëm. Okay. Padyshim ka progres, po ecet, po këtu nuk bëhet fjalë apo ecet apo jo, apo bëhet apo jo. Këtu bëhet shpejtësia e bërjes. Pra, a do ato të ecë biznesi njësoj me qeverinë? Nëse që ecin bashkarisht me shpejtësinë e ndërtimit të produkteve, padyshim që do ketë rendiment puna dhe investimet në turizëm. Nëse njëri nga ata do ecë më avash, megjithatë unë mendoj që qeveria mund të ecë përpara se biznesi e gjen rrugën vet, po qeveria mund të ecë përpara në investimet në infrastrukturë. Kjo është shumë e rëndësishme. Po. Çka kena po na gjatë kësaj kohe zamë është edhe lumejt, domethënë, na kanë penguar nëse ka diçka që na ka penguar shumë në ecjen tonë deri tash 18 ditore, është lumejt janë papastër dhe është pothuajse është shumë e vërtetë, lumejt janë shumë të papastër me ato ditë, sidomos në disa lumej në veri, padyshim që kjo është një gjë që duhet të marrin masa qeveria, qeverit, pushtetet lokale, sidomos për të kujdesur që ato të mos ndoten, me ndërgjegjësim mund të bëhet, po dhe padyshim me masa konkrete për të mos lejuar derdhën aty në det. Përndryshe, turizmi do ketë një problem në ato zona. Ata do të diskutojnë aktualisht Shqipëria, po e ka lënë fare shumë mjaltit me mediat perëndimore. Domethënë, po sa do zgjasë? Sa do zgjasë? Po dhe kur do të fillojnë ato me inspektu pastaj ato vendet që janë pika ndotëse, domethënë ajo pastaj është vështirë e rikuperueshme. Po përveç kësaj një pjesë e madhe atyre që do kthehen, jo të gjithë do jenë pozitiv me ne. Kur ti shohin ato jo të gjithë do jenë pozitiv me ne, kështu që deri tani si kanë parë sepse kemi akoma shumë gjëra të bukura për t'treguar, po dikush kur kurioz mund të shkojë tek ato dhe pastaj padyshim kjo është një problem, thonë. A kena më dal tash? Po. Hajde. Kjo është faza parë, nëse do skemi më shumë punë për të bërë, pra është një fazë e cila ka përfunduar, siç e shef ka restorante, bare. Sa ka ndryshuar çmimi për metër në fillim kur ke shit edhe tash? Domethënë, sa kish mujt me fitu dikush nëse kish blen momentin kur ka filluar shitja e property e pronave këtu? Është katër fishuar. Katër fishuar. Po, në disa segmente është katër fishuar. Domethënë, nëse dikush kish investuar 1 milion euro, 1 milion do merrte 4 milion. 4 milion euro në fakt. Po, dikush kush ka investuar 200.000, i ka shkuar vlerë për 800.000 tani. E tash, këta si janë biznesmen, se për shembull ndoshta e njëjta gjë mundet më ndodhë edhe kënë, se investon dikush. Po natyrisht tani aty nuk janë ato shumë të fillimit, ëh. Pra, është vërtet. Për arsye se është bërë gjithë ky investim nuk janë ato shumë të fillimit, kështu që është tjetër. Aha. Po prap marzhet e fitimit janë, marzhet e fitimit kanë. Po. Ka. Sa njerëz frekuentojnë këtu, domethënë në hapësirat që janë Qjuja te Green Coastit në këto janë shtëpi 512 shtëpia. Njësi, 512. 512 vila dhe apartamente, por kryesisht janë vila sepse të gjitha kanë nga një pjesë e oborit të okay. Vogël. Dhe kjo këtu ka qenë një asgjë, pra një as breks ka qenë ca gurt më dhënë këtu. Okej. Okay. Dhe tani është bërë gjithë kjo shëndetore e cila ka me 10 restorante e bare. E nëse zgaboj menaxhimin e domethën ato shtëpi që janë zbrazta, ato jepen edhe me qira apo është një koncept pak më ndryshe. 30% jepen me qira. Domethën nëse unë e kam një shtëpi këtu. Po. Unë ta jap ty në dispozicion ose kompanisë. Ne e japim me qira, mbajmë 1% shumë të vogël dhe restin ja kthejmë me investitorëve. Pra ideja është mos me lënë zbrazt. Mos me lënë zbrazt, mund të poshosh vet 20 ditë, 10 ditë, 15 ditë. Po. Dhe ditët tjera mund të japësh me qira dhe në fakt qirat janë shumë të larta për momentin. Se është bërë i destinacion. Aha. Deti njësoj ku do është, në gjithë jugun. Po ajo që ndryshon Green Coast nga tjerat është çdo gjë sistematike, çdo gjë në vendin e vetë. Okay. Pasërtia, regulli, pra parkingu, çdo gjë është sipas normave europiane. Kështu që... Si trajtoni ujnat e zeza, për shembull, ujnat kanalizimet? A ka sistem? Po, ujnat e zeza, tani do të tregojnë tabelë shumë të rëndësishme, okay. Të cilën... se ke parë në për vendet e tjera ku ke qenë, po ujrat e zeza trajtohen me impiante dhe shkojnë me pompa deri në mes të rezortit. Okay. Pra ka një trajtim më shumë se norma europiane. Asgjë nga këtu nuk. Domethënë s'del pushtet. Asgjë nuk del në det. Okay. Dhe për këtë do të tregoj tani një tabel. Ky plazh ka marr certifikatën nga një kompani nga Danimarka, që quhet Blue Flag. Okay, do të dërgoj tani aty. Ky këtu. Po. Blue Flag e gjitha këtu plazhi, këtu Blue Flag është plazh i cili
është me normat më të larta të pastërtisë. Okej. Okay. Në planet. Mos. Jo. Po, në planet. Po, dhe po, në nivellin e... Po. Ato që thonë certifikatat e këtyre, pra. Blue flag, po. Është marrë në 1 oktober, pra... Po. Dhe iconic blue flag, dhe më thonë flamuri kalter, po. Iconic, po. Is one of the world's most recognized voluntary awards for beaches. Është, si më thonë, çmimi që jepet po. Plazheve, marinave, and sustainable tourism boats. The Blue Flag Program promotes sustainable development in freshwater and marine. It challenges local authorities and beach operators to achieve high standards in the four categories of water quality, environment, management and... Pra, për t'ja treguar njerëzve pak më kollaj. Kan arca danes, kan net një muaj këtu, kan boj matje të detit, të ujit, të tokës, të kanalizimeve, të çdo gjëje dhe më pas ka certifikuar këtë plazh të vetmin deri tani në Shqipëri. Okay. Për me Blue Flag certificate. Wow. Dhe më thonë që kjo është hapsira të? Ajo është hapsira, po. Fantastike. Që nuk janë vetëm ato lumin, po ka dhe tila. Sa kodo t'i mbajmë, sa kodo t'i zgjasim, nuk e di. Po. Po di të them që për momentin është e tila, si më thonë. Tregom një gjohë, dhe më thonë shqecimi i ambientalizve, naturalizve është që projektet sikur këto cenojnë ambientin, po. Dhe më thonë ndryshojnë strukturën, le theme dhe geografike, sa qëndrojnë këto, sa i marë parasysh, kër e njës një projekt? Ja, janë të rëndësishme, qëndrojnë, pa dushim që biodiversiteti e është një gjë, okay. Por duhet me gjetë një balans, për ndryshe le t'imbajmë të gjitha të gjendëbra, edhe rrim të ranë dhe këtu. Jetëm kohë në gurit. Po, kështu që të rëndësishme janë me të ndretën, po ka modele në gjithë planetin, ka modele në gjithë botën, se si këto të koordinojnë në mënyrë që edhe ndërtime të bëhen, po edhe biznesit të lërzoj, për ndryshe, thash, do ngele në shumë të bukra dhe një pjesë nga ty për shumë të fillon... Që për bota tjetës? Ja, aty du të regoj tani. Hajde. Hajde, shkojmë, ipim në bagi. Okej. Okay. Visa rulli për por ati. Pra, nga aty fillon Parku Nacional i Karabrunit, 80 km nuk ka asnjë gjë. 80 km nuk ka asnjë gjë, domethënë aty përfundon. Aty përfundon, është e ruajtur, është në maksimumin e ruajtur dhe thash 80 km nuk ka asgjë, 80 km vi prej detare se shkojnë okay. në Orikume, pra është me gjatë, por kjo është. A ke vizitu Karabrunin? E ka vizitu Karabrunin, ka. Sidomos krau i brendshëm ka shumë gjatë, por krau jashtë më pak ka dy vjet shumë të bukura. Si biznesmen, shkon mendja në herë që çekshë shumë më bën me Karabrunin. Nga ka dy gjëra nga Karabruni, okay. nga brenda Karabruni është shumë i bukur dhe besoj që do ketë dhe duhet të ketë ndërtim të vogël me të drejtën. Okej. Okay. Nga jashtë është shumë i rrezikshëm, është shumë i mprek, kështu që nuk e di ato ketë zhvillime nga jashtë apo jo. Aha. Jo vetëm për të ruajtur natyrën, por edhe për shkak të pamundësive reale për të ndërtuar në atë zonë, kështu që nuk besoj që do ketë prekje. Po të veçojmë disa plazha me visorin e kena një kolegun tim, e kemi një polemik të vazhdueshme, unë jam pak ma i djathë, dhe më thonë, unë e mërej që dhëtë mi hap rrugë biznesit, sigurisht të e mbrojt ambientin, kë ka qef me rrujt natyren, ma shumë se one. Po ta rrujmë të gjithë, po hape pak të. Po tash kur i shonë ato plazhe atje, po. Thëm, po këtu për njerëz dhëtë me qenë, dhe më thonë. E qërë pra qenë, në qofë se njeri ju nuk shionë, nuk e shfrytëzën, qka më bo atje? Po, tash, si që thash, ka kombinime të mundura, ka kombinime po. Që të bënë. Tani, këtu fillon hoteli, një hotel të tëri, të cili po ndërtojmë në si Balpin. Qëtu? Kjo është hotel i ri, është M Gallery, ose Akor, i grupi Akorit. Akor është grupi famshëm, apo? Po, Akor, po. Nga grupe më datë botës. Famshëm, po. Po. Ka me sa dhoma bëhet kjo? 128 dhoma deri në fund. Është hoteli i madh dhe ky hapet në majt vitit tjetër. Domethën ti për çdo që po i përmendem, po. Këtu janë gjithë ato kontraktuar, domethën nuk është vetëm vizion, kjo është e mbyllur. Kjo në 1 maj të vitit tjetër je ftuar në me 1 maj hapet kjo. Në 1 maj hapet. Po do ta shohësh tani çka dhoma gati ka, çdo gjë gati, pra është një nga ndërtimet më të bukura të jugut, padyshim dhe i pari hotel me standarde, me pesyje brendit hotel. Kështu që... A më tregoj një gjohë, dhe më thonë qeveria, sa ju rrinë ofër, zamo, nëse gjithë këto brende vinë, sepse turistat shkojnë edhe pas brende, dhe më thonë, nëse është Akordi, nëse është... Shiko, Akordi ka 60 milion members. Në kretë botë. Në momenti që del, 60 milion njerëz se shofin që ka një hotel i tillë në Shqipëri. Prandaj po thamë, dhe më thonë,
Qeveria nuk duhet të rritet shumë afër me thënë drejtën dhe nuk ka ndonjë rol shumë të madh në këtë proces. Mjafton siç e thash të ndërtojë infrastrukturën dhe biznesi e zgjidhet pastaj. Kështu që besoj që qeveria dhe qeveritë në përgjithësi pak rol ka, natyrisht përcaktojnë vizione dhe ajo që mund të bëjnë më mirë është të studiojnë gjithë pretendentët e Shqipërisë, të përcaktojnë vizionet e tyre në bashkëpunim me konsulent ndërkombëtar, po dhe me eksperiencën lokale padyshim. Okej. Okay. Kështu që kjo është. Nëse qeveria ju te ai rën afër qeverisë zamë? Po të kisha biznese me qeverinë, ndoshta do të kisha ndëçi më afër, por nuk kam në një biznes. Domethënë aktualisht s'ke asnjë biznes. Asnjë biznes me qeverinë nuk kam. Okay. Zero. Mendoj tendera të cilat janë punë publike, domethënë nuk merret me punë publike. Shumë mirë që i bën ata që i bën se diku do të bëj. Dikush do të më i bë. Po nuk kam asnjë kompleks me atë punë, por unë vet nuk kam. Okej. Kështu që ky është hoteli me pesyje, shumë shpejt do hapet, janë dhomat gati, siç e shihni një pjesë dhomave janë bërë gati gjë. Edhe sa ka më kushtuar nata këtu? Nata diku do jetë ke 250 euro. 250 euro. Minimumi. Por një hotel i tillë në Ibiza bën 1000, një hotel i tillë në Mykonos 1500, po. Domethënë kjo është edhe në Mykonos, i njëjti. Pak është edhe i njëjti, po edhe me këtë brand, akori ka edhe në Mykonos patyshim, po e ka fjalë si standard, si strukturë po. Dome, si gjitha. Pra, dhe tash e përmendëm Hayatin, Akurin, Aquamarine, edhe Aquamarine, edhe Grand Melia. Edhe Grand Melia. Po, edhe tre të tjera janë në ndërtim sipër. Edhe tre të tjera, cilat janë ata zgjedh apo ende s'ka përfunduar ata? Akoma s'ka përfunduar procesi i marrjes së brendit. Po besoj që janë hotele me pesyje po brende internacionale. Mm-hmm. Në këtë mënyrë bëhet një hub i padiskutueshëm i mirë për gjithë pushtuesit. A lodhësh, domethënë atë pengon në fakt të projekt e ka me kënaqësi me thënë vetëm padyshim që lodhen, po e ka me përgjithësisht ndërtimin e gjetë reja se Neptuni padyshim i rëndësishëm është, po edhe xhamba e rëndësishme, po ato janë biznesi që tashmë është. Domthon pasioni jot është ndërtimi, rritja, kjo, domthon. Nuk e ndal kur shitjen me pakic, si. Okej. Okay. Pasion, po padyshim që kjo ka një kënaqësi për asoj sjellje gjetë re në gjithë E ke Vlorën, a ke ambicie ose synime edhe për gjatë bregdetit dikun tjetër? Kemi disa projekte në veri, kam ndërtuar një projekt në gjithë lartësit, Valamar. Kam projekte të tjera mbi Vlorë, kam projekte të tjera që mendoj në jug, pra shumë. Në qoftë se shkojnë... Mu më kalon pa tekst zama pjesa e prej Semanit deri në Vjosë. Seman Vjus, po. Aty ishin 25 km, po. Jashtë zakonisht e pastër, po. Edhe deti, edhe plazhi, po. Edhe gjithashtu, si më thonë, struktura a plazhit ishte më të më ndjejnë ata të shëngjinit dhe delipojes, po më duke ishë më atraktive, dhe më thonë, a do të përdoret aja për diçka, apo do të mbetet kështu për... Aty do kemi dhe ne një projekt dhe ato zona sipër, mbi... E ndonë mendimin të për atë pjesë aty? Po, pa dyshim, akoma është e vrigjë, akoma është e pashvilluar, po prarësyes është e pashvilluar, besoj që do ketë një potencial shumë të mirë dhe investimet tona në atë zonë me ndonë t'i kalon 1 miliardit. Që që... Kur të mbyllët që kjo, a i hybë vlera edhe pjesëve tjera të jugut, si më thonë, si do t'jetë, si e shesh zhvillimin? E rëndësishme është që të krijohen standarde. Unë besoj që me këtë janë krijuar standarde. Po. Projektet e tjera tonat ose të tjerëve duhet të jenë më të mira se këtu në mënyrë që të ecim përpara, ose të jenë të paktën në niveli Grigosit. Zamo, prej fillimit ke punu goxha shumë me Kosovar. Po. Ku kanë vendin të ti Kosovar, domethënë? Kosovarët në zemër, pa dyshim edhe në mendje, po e ndajt në disa okay. Kategori. Natyrisht që unë me termi Kosovarë pajtojmë pak, me të bëshqiptarët Kosovës pajtojmë... Krahinarisht, dhe më lab Kosovar, ajo kjo, dhe më thonë, jo si identitet... E qartë. Etnik. Janë një potencial shumë i mirë për po e shof nga ana e biznesit tjerë. Konsumator të më dhejnë kënë. Okay. E para dyta, biznesmenët mija në Kosovë janë gjithashtu shumë funksionale dhe biznesmenët kosovarë njerës me shumë vizion që fatë mirësisht kanë bërë shumë më përpara se ne në shqiptarët shqiptarë të Shqipërisë në botë. Aha. Pra janë njerës me super vizion, janë njerës shumë entrepreneur, njerës me shqipërisë të përmarje të paparë.
që mund të punojnë në çdo cep të planetit me shumë menshuri. Unë kam njohur dhe kam parë ti dhe potencialet e tyre në përbotë është më madh akoma se në Kosovë. Flasin shumë për ty, domethënë, e kemi edhe një mik të përbashkët Bujarin, i cili, nëse zgaboj edhe po punon bashkë me ty tash në Vlorë aty, domethënë, për korrekcinë edhe fjalën e mbajtur në këto gjëra njëherë, domethënë te bota biznesit të Kosovës. Po, ato që thon për mua zakonisht është vështirë me bë. Dill, po pasi ta bësh. A deri të bëhet dilli është problemi. Deri të bëhet, është jam edhe unë mendoj që jam pak i vështirë, po pasi të bëhet, pastaj nuk kam thirrje. Okej. Okay. Jo, në fakt Bujari se nështë edhe ai ka parimet e veta të bëjmë biznes edhe jeni përputh, ai thotë që negociatat për çdo gjë që i keni bë kanë qenë absolutisht si më thon smooth dhe kanë shkuar rrjedhshëm pa ne i telashet më. Sidomos kur ka logjik biznesi dhe sidomos kur ka understanding që kjo është një gjë që kemi dëshirë ta bëjmë bashkë me profitabilitet për bashkët, me risjet e veta se çdo biznes ka risje dhe padyshim që ka mbyrë dhe hyn vazhdimisht në iniciativa të tilla. Familja jote a merret me biznes? A ndihmon biznes? Jo, familjarët e mi nuk janë pjesë e biznesit. Ideali i madh padyshim është drejtori i kompanisë tonë në Amerikë. Pra jeni zëruar në Amerikë. Jemi zëruar në Amerikë, filluan ndërtimet në Amerikë dhe të cilat janë goxha premtuese deri tani me një kategori vetëm me një kategori produkti siç është më fal mbaj pak këtu. Siç është këto retirement home që unë ose shtëpia me pensionime. Me pensionime. Jo, më fal shtëpia të lira si më thon. Okej. Okej. Ata e kemi si produkt. Tani unë nuk e di pse kanë këtë tabelë këtu, po kjo është i padyshim një gjë shumë e rëndësishme që desha ta tregoj. Në 5 janar të një viti që tashmë do ta tregoj ndoshta nga tabela, këtu kanë mbritur për të parë Julius Caesar. Në 5 janar. Në 5 janar të kohës që ka jetuar, nuk e kam eksaktësisht, okay. Po do ta me siguri ka blenë do ta gjem tani. Po. Kanë mbritur këtu me elefant, ka kaluar malin e dhe kjo sipas historianëve italian. Ska të bëj me atë. Po. Ka mbritur me elefant në ka kaluar malin e Gras. Ka mbritur Rikum aty ka luftuar me Pompein. Pra të gjithë kjo histori e shkruar dhe e dokumentuar mirë ka filluar në palas dhe ai e përshkruar vetë palasin si tillë si më thënë, kështu që padyshim që është një point. Prandaj është kjo emblema. Gravura. Po, emblema. Fantastike. Përveç Amerikës zamo, apo bëni biznes dikon tjetër? Jemi në 12 vende Berat. 12 vende. Po, në Amerikë po bëjmë shumë biznes, në Vancouver, në Kanada po bëjmë shumë biznes. Kemi filluar në fakt, po bëjmë shumë biznes po në Amerikë më shumë, në Kanada po. Në Austri kemi pas për 30 vjeç biznes dhe vazhdojmë të ndërtojmë në Austri, në liçenet rreth rrotullit Vjenës, po edhe në Vjenë në disa ndërtime dhe në disa projekte. Bosnjë jemi shumë aktiv, Malzi jemi shumë aktiv, Kosovë, Maqedoni, Shqipëri. Aha. Pra në Moldavi sa kemi filluar tani një projekt të shitjeve me pakicë dhe ai vendi 12. Pra një kompani internacionale, rreth 50% e biznesit tim është në Shqipëri, 50% është jashtë Shqipërisë. Okej. Okay. Mirë, po e prekëm shkorazi, ke heq dorë prej, ke heq dorë. Nuk je më pjesë e bizneseve me qeverinë, ke vetëm. Jo. Okej. Okay. S'kam në një interes, dikur mund të më zgjohet interesi për të punuar, për momentin okay. S'kam asnjë interes. Dhe siç e tha, nuk paraqyroj asnjë që punon me qeverinë, se në çdo cep planetit biznesmeni punon me qeverinë. Unë vetë nuk kam, është zgjedhja ime, por të paktën për momentin s'kam asnjë plan të tillë. Qysh e vlerëson punën e kryeministit Roma? Vizionar. Okej. Okay. Sidomos në punën e biznesit të turizmi padyshim ka okay. Touchin e vet në raport me estetikën. Aha. Kjo është koment që kam okay. Për të. Okej. Okay. Pra ku a çalon dikon, domthon ku po. E kuptoj domthon me bëvë biznes edhe gjonat edhe me kritiku qeverinë nuk është gjaja. Të vështirë të thuash për kryeministin që çalon dikush, po natyrisht që unë besoj që çalon okay. Dikush dhe edhe ai çalon dhe okay. Në momentin që do kemi oportunitete për t'ia thënë, do t'ia them ato që mendoj. Nuk është kryesisht ka të bëjë gjëra raport me turizmin. Po. Pra, your all her bënte disa gjëra më mirë për turizmin. Okay. Po kjo është. Po. Your all her la kota më nyt, në herë komo la kota unë. Po. Si. Po, po normal. Si një njeri që noshta në të ardhmen mundet mu marr me kjoni, që mundet mu marrë edhe me politikë.
S'më thot asgjë politika, nuk kam asnjë intrigë për politikën për momentin, po you never say never. Ah, çka për momentin është? Si si çe thua ti vazhdimisht, por për momentin nuk kam asnjë ambicie, si më thon. A mundet më kuantifiku momentin, domethënë, momenti pastaj gjithmonë po aktualisht kam asnjë ambicie. Okej. Dhe jam i qartë që s'kam asnjë ambicie. A mujna se këtu paramirje na kena pas privilegjin gjatë kësaj kohë më u rekordu për njerëzit më të pasur në Kosovë, sa Arifaj. E kam konkurrentin im, po. A është e mundshme që në këtë bagi janë, si më thonë, dy njerëz më të pasur shqiptar? Po. Se di për kolegu, po unë s'jam keq, po dhe ti besoj mirja. S'jam keq, edhe unë. Po. Me një vizatim të klasës parë. Po. Të majtës. E rëndësishme është si 200 miliardera. Futu. Këtu ku jemi? Këtu jemi në një nga diskotekat më të mëdhaja të Shqipërisë. Lollipop. Lollipop, në fakt tani është hapur re, është nga ato që nuk bën zhurmë më natën, është e futur në tokë. Mban diku ke 1500 njerëz. Është shumë modern dhe siç e thash është një nga më të bukura. Pse u solla këtu është sepse pas 30 vjetësh më në fund muzika do të jetë kufizuar mrena. Do muzika që bëhet këtu nuk ndëgjohet më para. Nuk ndëgjohet fare jashtë dhe kjo është thash një diskotekë. Madje ka qenë MC Kresha, sot është Getoari që performojnë këtu dhe thash një diskotekë gjigande e madhe më të mbledhur. Keni raport interesant me showbizin e Kosovës, domethënë me këta Yll Limonin, me këta me Getoarin, me të gjithë më pëlqej më të drejtën. Unë mendoj që në këtë drejtim, sidomos të një pjesë të muzikës së Kosovës është shumë e avancuar. Interesant. Edhe ndoshta më e avancuar, po padyshim që tani kemi këngëtar shumë të mirë, të cilët janë me të njëjtat vlera si rreth fundit jemi të kësaj bisede. Mu më përqejt, jashtë zakonisht edhe që koncepti me levizat. Eci. Po, sa është pasuria jo të zama? Tani pasuria është... A di që shtojnë, nuk o mirë me pyt njërë sa lek i ki, po... E di që pytja e kolegu brapa është me rësishme për të punë, e di që ke qef shumë... Po, e di që ke shumë qefa të punë me të ndesë, e shumë vazhdimisht që pyt në përgjitok, po... Po pasuria ime janë gjitha këto që shef këtu ose një pjesë e madhe tyre që shef këtu më thonë. Ne natyrisht me shifra dhe me fakte kush e vlerëson pasurinë? Ka institucione që e vlerësojnë. A të pa vlerësu pasurinë ajo? Un kam ke qenë Forbes ndryshimi ose një pjesë e rëndësishme e kësaj bisede që po bëjmë është që pasurat e mia financiare për 7 vjetë mund të shohë kushdo. Sot në internet dhe e gjen se sa fitoi, ku fitoi, si fitoi. Pra e kam bërë një, ka detyrime legjore, po dhe përveç kësaj, kam bërë një qartësi të pasurave financiare që mund të gjejë kushdo. Okay. Pra kushdo mund t'i sot në QKR dhe të shofi eksaktësisht sa fitoj, me cilat brende fitoj, me cilat biznes e fitoj, çdo gjë është aty e pasuruash. Sa është numri? A ka disa miliardera Shqipëria, apo... Janë, si më thonë... Unë mendoj që, pa dyshim që unë jam, i pasur, po definicioni zyrtar i të qenit miliarder është revista Forbes, e cila në qofë se të dëshiron, mund të kontaktosh, të vitë të bëj një vlerësim të pasurisë të aseteve të gjithë, dhe pa dyshim je një nga 3.000 njerëzit e planetit, pas të qofë se do të... A 3.000 janë planet? 2.650. 2.650. Ju keni private jet, ju keni yacht, i keni... Yacht nuk kam, private jet. A yacht s'keni, private jet keni? Kam një corporate jet që quhet. Corporate jet, okej. Së është imi, po i kompanisë. A është nevoja lux për ju? Është vetëm nevoj, me thëmë. Vetëm nevoj. Lux, yacht i është lux, dhe për nëse kam. Ndërkohë që jeti është një nevoj e do mëzdoshme, si do mos me internacionalizimin e kompanisë. Sot në 6 vende punojnë, pa dyshim du t'i është njërë këtu, njërë aty të duhet të levizësh. Shpesherë, sot për të shkuar në Bosnjë, unë ku ka biznes dhe mija, më duhet shkuar në përmjet Vjenës, të umë një ditë të tërë. Me private jetët, 25 minuta. Okej. Dhe shkonë direkt, shu që pa dyshim që kjo... është diskutu ketë në fundë, o diskutu kove të fundit shumë mundësia që marë në Shqipëri, Jared Kushner që është donëri i Donald Trumpit. A është e rëndësishme ka për ekonominë në Shqipërisë? Duke mos e parë si dhe në Donald Trump, pa dyshim që e njopë si një biznesmen dhe një si familje që ka rjedhe nga këto biznese, nga real estate, do ishte perfekte për Shqipërin, jo vetëm Jared, po kushdo që të vijë, sidomos me... Po ju nuk gjelozoni, do më nuk keni... Absolutisht fare, sidomos me ato brende që sjellin, një lajmë u bë, edhe sigur të mos vijë, Shqipëria e mori një hap të pa parë në raport me Aman Hotel, edhe sigur të mos vijë, edhe sigur të mos bëhet projekti, se shpesher projektet pastaj në letra dalin ndryshe
nga realitetet, edhe me kaq jam I sigur që benefiti është shumë I madhë. Kështu që unë besoj që ja vlen që të shifet mundësia që investitorës të gjerët po dhe tjerë të vinë në Shqipëri. Burima, kina I pyetje në fund të shoki jam. Sa është pasuria? Jo, pikërisht në qka doshta me të pyetje ka I pës shumicën e njerëzve natyres tonë dhe të supermarketëve të mdhenjë është shambull ku ma kështë rekomandu me investu aktualisht. Une me tregu drejt, me tregu drejt I kom aktualisht 12.000 euro të kursime. Super. Ku ma kështë rekomandu me, 12, me investu që me I dyfishu? Me 12.000 euro kursime, ti mund të marrësh një kredi në bank rreth 70.000 euro. Okay. Pra sot për të investuar ke 82.000 euro. Duhet të mendosh, jo kur ke, jo sikur ke 12, po sikur ke 82, sepse bankat me një business plan padyshim suportojnë. Unë do të sugjeroja padyshim një gjë derivat të turizmit. Diku këtu në Shqipëri, në Kosovë bë pak ka turizëm tani të paktën në turizëm veror. Të blenë një ndonjë pronë, kënej ka të blesh në një pronë për ta shitur, të hapësh në një biznes të vogël, në një restorant të vogël, në një plazh gato beach bare që kemi në këtu ose diku tjetër ku ka, pra jam I sigurt që e dyfishon 12-shën pasi do problem me këtë ritëm që po ecën. Pra burim ti boni 12.000 në 80.000 ti çoj, domethënë pa bëu kur gjoti, domethënë. Përmes një metode ekonomike, domethënë, përmes një mënyrë ekonomike legale. Po legale. Kur kush ti ka shumë parët që ka shpejt, domethënë me ne. Pra ti do të fitosh mbi bazën e 80-s, jo të 12-s. Do të 12-s apo 12.000, i kam 80.000. Po, okay. Okay. Edhe një pyetje. Pa ma po nuk punove, nuk I ke. Pikërisht. Edhe një pyetje sa thoshta më thaa po për fond kredit, është çysh është një ditë e zakonshme e jotja? Kur qohësht më njësë, njëri ma I pasën I Shqipnis, që që ka një ditë rëndëm. Flej mirë, më thënë, retën, flej shpejt, flej mirë, nuk kam asë një dërshqesimi, sepse dikur ka 11-ës. Ajo që dikur ka pasu pa dëshim më pak gjumë, se kisha disa probleme. Tani që problemet janë më shumë të zgjum në kollaj, kështu që okay. Çfarë ore zgjohesh? Zgjohem diku kur tash mos flaj në të tjerë, duhet të punojnë me mua, do të flaj. Rreth orës 8:30 zgjohem në mëngjes, bëj një hetje aty në ku të mundem ca hapa që edhe pastaj shkoj në punë. Takime. Në takimet në 90% të rasteve drekën e haj në zyrë. Pra, e sa është marrveshja më e shtrenjtë që e ke nënshkruar ndonjëherë? Dili më i madh, do me thonë. Po, mund të jetë 150 milion. 150 milion, po. Për çka ka qenë? Po një nga ato ka qenë për shembull për shitjen e minerave të ferrokerit në Kosovë. Okej. Po ferrokerit në Kosovë. Po nuk ka qenë 150, ka qenë më pak, po ka të tjera që janë me kanë lek të vjetra, janë euro. Euro. Çi kjo më lek. Ka rreth 5000 të punësuar dhe rreth 1 miliard euro xhiro në vit. Edhe pytja kërësore, fundës po moj për e bërë. Sa është pasurje e dhe? Jo, është atë bëm parja të lumëtër. A mund është me majap një definicion? Unë të them që pare nuk të bënd të lumëtër, kjo është definicion, po të them prapë më mirë me pare se për pare. Okej, do të më thonë tajna ako për më duke të më mirë me kojtë në lambë se në kamion. Se son kamion, pikash. Pra nuk them nga taj që se ka një kanë korçare më mirë me ty dhe fukarash, nuk mendoj. Nuk mendoj. Nuk mendoj. Është shumë mirë të kesh dhe pare, pa të shikoj. Po, shumë mirë është shnetën me pas pore. Po të lumtur nuk të bën me pare. Aktualisht, për momentin sa pare I ke në xhep? Në xhep nuk kam asnjë parë dhe zakonisht shumë pak parë mbaj, po nga njerëzit më njohin, kështu që firmosa dhe nuk më duhet të paguaj dhe padyshim I paguaj na 70.000 në fund të muajit. Okej. Çi ka bën interesa dhe më interesonte që e kumbon ai herë domethënë me shëtit me bagi me mosni skenim të pasunisë të milionit të njerëzve që dhe matuti është i ri edhe ka të ardhme ekonomike. Unë nuk nësha bërëm të i bisedu, nështë të nga kënë guë edhe unë e mrapa, jëmë kam veshti këmë pas kënej ka jo të i mojnë, kështë që mësova dhe unë e shumë si do mos pjesën e investime. Problemi është që problemi është që pi harrënti, a bëdhen se me mësumë sëmë. Ja, nuk I harrënti. Jo, jo, ti e ke tani, po të... E kom material. Të në smiki. Pasurinë tënde e ke 12.000 euro të moment, ose kursime të e ke 12.000. Pasurinë investuese ke 80.000. 80.000 euro. Ka bank, ke edhe bank. Po kam, po kam edhe bank. Ta jep kreditin, domethënë nëse jep. Patjetër. Apo mjafton të mvish me business planin. Okej, perfekt. Çao, u bënën. U bënën do investime. Ka ca rregulla po. Okej.